Zonë, për shëndetje, që kur keni ardhur në spital? Po kemi që ditën e diel që jemi me këto simptoma, dhe sot është dita 3 që po marim e kine. Qëfar simptoma është keni parashitur? Diare dhe të vjela. Diare dhe të vjela. Qëfar shërbimi ju kanë ofruar? Jo, shërbimi ka qenë shumë i mirë, në fakt, që kur kemi ardhur, kemi marrë dimën e parë. Keni bërë serume, trajtime të tjera? Patjetër, unë bashkë me pjesëtarët e familjes. Keni pasur pjesëtar të familjes që jetojnë në Tiranë? Po, po, kemi vajzën, është studente, ajo sot është paraqitur këtu për të marrë ndihmën. Po pse nuk i është ofruar në Tiranë? Jo, në Tiranë jo, absolutisht. Pse, çfarë i kanë thënë? I kanë thënë që ti mund të jesh me Covid. Ajo ka paraqitur situatën, por nuk është mbritur fare. Këtu në Kruaj e ka marrë? Patjetër, prandaj ka ardhur. Kuptoj, tani jeni më mirë? Po, po, shumë më mirë. Faleminderit. Përshëndetje. Çfarë shqetësimi ke pasur? Pse ke ardhur në spital? S'kam varë tërsat, sepse kisha ndim e barku dhe ndim e koke. Ke ardhur sot? Po. Çfarë trajtimi ke marrë këtu? Ke marrë serum? Po. S'ke pasur në një shqetësim tjetër? Jo. Po ta një ndihesh më mirë? Pak. Nga dyshon se mund të t'ket ardhur kjo? Shëndih. Pjesëtarët e tjerë familjes kishin probleme apo jo? Jo. Mirë.